Mirëmbrëma të nderuar teleshikues nga edicioni informativ I orës 20 pas pak në lajmet do të ndiqni. Në datën 28 qershor kur Shqipëria pret të marrë përgjigje për hapjen e negociatave, Brukseli ka bërë gati një tjetër propozim që tashmë është thuajse zyrtar. Shqipërisë dhe Tunizisë do t'i kërkohet të jenë vendi pritës I refugjatëve që do të aplikojnë për azil në BE. Gjermania do të propozojë hapjen e negociatave me kush për Shqipërinë në një prononcim për Klan Plus. Raporteri për Shqipërinë në Bundestag deklaroi se jemi për një proces të kushëzuar dhe do t'i themi hapur qeverisë se cilat janë rezultatet që duhen arritur. Një iri ka plagosur me thik prindrit pas një sherri në familje. Ngjarja e rëndë ndodhi pas ditën e sotme në qytetin e Durrësit. Mendohet se konflikti ka nisur për të fejuarën e autorit, I cili u arrestua nga policia disa orë pas krimit në Tiranë. Presidenti Amerikan merr një vendim të rëndësishëm për refugjatët, vendos bashkimin e fëmijëve me prindrit, të cilët janë vendosur në kufirin me Meksikën. Prej disa ditësh kreu I Shtëpisë së Bardhë ishte në qendër të kritikave për masat drastike kundër emigracionit të paligjshëm. Festet çmendur e ruzëve pas fitores ndaj Egjiptit, tifozët u derdhën në rrugët e Moskës duke shndruar çadërvanet në Prishtinë në orët e natës. Ndërkohë rrjetet sociale shpallin futbollistin më të bukur, vajzat kanë vënë gishtin tek islandezi Ruri Gislason. Për herë të parë pas 37 vjetësh do të bëhen ndërhyrje radikale në varin e heroit ton kombëtar Gjergj Kastriot Skënderbeu në Lezhë. Restaurimi I thellë do të ndikojë në ruajtjen e monumentit, por do të rrisë edhe aksesin e turistëve prantik. Dhe ju njohim tani më gjerësisht me materialet e përgatitura të nderuar teleshikues. Në datën 28 qershor, Shqipëria priste të merrte përgjigje nëse do të hapen apo jo negociatat për anëtarësimin në Bashkimin Evropian, por Brukseli ka bërë gati një tjetër propozim që tashmë është thuajse zyrtar. Shqipërisë do t'i kërkohet të jetë vendi pritës I refugjatëve që do të aplikojnë për azil në BE. Më 28 qershor në Bruksel, liderët e 28 shteteve anëtare të Bashkimit Evropian do të zyrtarizojnë propozimin për qeverinë shqiptare dhe disa qeveri të Afrikës që të pranojnë në këmbim të shumave financiare ndërtimin e kampeve ku do të bëhet selektimi e refugjatëve që kanë të drejtë për azil dhe atyre ekonomik që do të riaddësohen në vendet e lindjes. Lajmi është konfirmuar nga diplomat brenda Këshillit Evropian si edhe nga mediat më të mëdha ndërkombëtare, përfshirë gazetat Financial Times dhe Le Monde. Ngritja e këtyre kampeve është përfshirë zyrtarisht edhe në konkluzionet e Këshillit Evropian që presidenti Tusk ju ka paraqitur liderëve. Krijimi I këtyre kampeve në nombrellën e Organizatës së Kombeve të Bashkuara mbështetet edhe nga kancelarja Merkel dhe presidenti Macron. Përveç ngritjes së kampeve, Tusk propozon që të eliminojë lëvizjet sekondare mes shteteve anëtare të azilkërkuesve, si dhe të mbështeten financiarisht shtetet e Afrikës Veriore. Ministria e Brendshme modifikoi deklarimin e zëvendës ministrit Hodaj në televizionin gjerman ZDF, duke theksuar se ai foli në mënyrë hipotetike për mundësinë e vendosjes në Shqipëri të 600.000 refugjatëve dhe jo se ky ishte një miratim për këtë ide. Ministria e Brendshme ka reaguar sot lidhur me intervistën e dieshme të zëvendës ministrit Hodaj në rrjetin televiziv gjerman ZDF. Ajo ka modifikuar këtë deklarat duke thënë se zoti Hodaj nuk ka folur për një vendim konkret të Shqipërisë, por për një situatë hipotetike. Përgjigjja lidhet me një situatë hipotetike emergjente, si ajo gjatë luftës së Kosovës ku pati një angazhim shtetëror e popullor dhe jo mbi një diskutim nëse një kamp mund të ndërtohet ose jo në Shqipëri. Më herët, kryeministri Rama ka mohuar që të jetë bërë një kërkesë e tillë, ndërsa një propozim zyrtar për Shqipërinë pritet të bëhet në datën 28 qershor në mbledhjen e Këshillit Evropian. Por për ish-ministrin e jashtëm Tritan Shehu, një ardhje e mundshme e refugjatëve në Shqipëri do ta izolonte vendin ton nga fqinjet. Dhe kjo gjë do të bëjë të çojë më tej në izolimin e mëtejshëm të Shqipërisë, sepse ne do të themi në këtë mënyrë në një bazë, një plas d'armë për trafiqe nëpërmjet Adriatikut. Ai e sheh të pavend krahasimin me situatën e luftës në Kosovë. Të krahasosh shqiptarët e Kosovës që erdhën këtu në kohën e luftës së Kosovës, e krimit të Miloševićit, me 600.000 refugjatë që mund vinë nga Afrika apo diçka tjetër, padyshim është diçka jashtë çdo sensi. Shehu thot se që tani grupet mafioze në jug të vendit kanë filluar të përgatiten duke bler skafe të fuqishëm për të trafikuar refugjatët në drejtim të Italisë.
Gjermania do të propozojë hapjen e negociatave me kush për Shqipërinë në një prononcim për Klan Plus. Raporteri për Shqipërinë në Bundestag Qershor deklaroi se ne jemi për një proces të kushtëzuar dhe do t'i themi hapur qeverisë se cilat janë rezultatet që duhen arritur për të nisur diskutimi i kapitujve të negociatave. Raporteri për Shqipërinë në Bundestag Qershor në një intervistë ekskluzive për Klan Plus, ndonse nuk jep ndonjë datë konkrete se kur Parlamenti Gjerman do të diskutojë për votën lidhur me negociatat, shpreson që Shqipërisë t'i hapen ato në parim, por me kushte. Diskutimi konkretisht i kapitujve do të nisë kur qeveria shqiptare të ketë rezultate të besueshme në reformën në drejtësi, administratën publike, si dhe në luftën efektive dhe të qëndrueshme kundër korrupsionit, krimit dhe drogës. Unë shpresoj se ne do të vendosim që të hapen negociatat me Shqipërinë, por në të njëjtën kohë janë disa kushte që duhen qartësuar në këtë proces. Pra Gjermania është aktualisht për një pëlqim të kushtëzuar. A big but in this answer, and we want to say to the Albanian government. Ne doja bëjmë të qartë qeverisë shqiptare se ç'duhet të bëjë, çfarë kushtesh duhet të plotësoj për të arritur në hapin tjetër, të nisjes së procesit të negociatave. Konferenca e parë mes negociatorëve shqiptar dhe atyre të Brukselit dhe më pas hapja e kapitujve të parë duhen bërë sa më shpejt, që këto kushte të paracaktuara të jenë përmbushur me besueshmëri nga Shqipëria. Frey referohet si kushte edhe zbatimit me sukses të reformave të miratuara në fushën e drejtësisë dhe administratës publike. Sipas raporterit Frey, ka deficite të mëdha nga Shqipëria. Kjo përfshin numrin e pakët të gjyqtarëve të shqyrtuar në procesin e vettingut, mungesën e rezultateve në luftën kundër krimit të organizuar, në ndëshkimin e zyrtarëve, si dhe në vonesën e reformës zgjedhore. Në këtë mënyrë ne do të jemi në gjendje të dërgojmë një mesazh të qartë për qytetarët shqiptar, por në të njëjtën kohë edhe për të nënvizuar se çfarë për ne është vendimtare në rrugën e integrimit të vendit tuaj, për integrimin e plot në Bashkimin Evropian. Një iri ka plagosur me thikë prindrit pas një sherri në familjen. Gjëra e rëndë ndodhi pas ditën e sotme në qytetin e Durrësit. Mendohet se konflikti ka nisur për të fejuarën e autorit, i cili u arrestua nga policia në disa orë pas krimit. Një pakënaqësi e prindërve ndaj të fejuarës së djalit besoi se është bërë shkak që 25 vjeçari të plagos me thikë nënën dhe baban e tij. Krimi ndodhi në lagjen 17 të qytetit të Durrësit. Konflikti ka ndodhur në katin e parë të banesës dhe të përditurat kanë alarmuar fqinjët. Destan dhe Hasie Neziri, përkatësisht 75 dhe 64 vjeç, u dërguan për mjekim në spital dhe sipas mjekëve gjendja e tyre është e rëndë. Autori i krimit, 25 vjeçari Hajri Neziri, u largua menjëherë nga shtëpia, por u ndalua 2 orë më pas, bashkë me të fejuarën e tij në spitalin e traumës në kryeqytet. Ai dyshoi se është trajtuar në urgjencën e këtij spitali, pasi gjatë përleshjes me prindrit mund të kenë mbetur edhe vetë i lënduar. Një shtetas iranian është mbytur pas ditën e sotme në rezervuarin e fshatit Rotull në Mans. 47 vjeçari ka qenë i shoqëruar bashkë me disa shtetas të tjerë iranian, pjesë e organizatës opozitare MEK, të cilët janë strëhuar prej muajsh në vendin tonë. Sipas njoftimit të policisë, kërkimet për gjetjen kanë filluar menjëherë nga forcat Renea dhe polumbarëve të portit pas denoncimit të bërë. Ky është shtetasi i dytë që humb jetën në vendin tonë. Kujtojmë që për varrosin e viktimës së parë pati një debat të fortë pasi banorët e Manzës, ku ndodhet kampi, nuk ishin dakord që ai të prehej në këtë fshat. Gjykata ka lënë në burg Violeta Danajn, e cila vrau bashkëshortin e saj. Ajo ka deklaruar se ai prej kohësh kërkonte lek për të luajtur bixhoz, duke u kthyer në tepër problematik në familje. Ky është momenti kur Violeta Donaj, e cila të dielën vrau burrin e saj, shoqërohet për në sallën e gjyqit. Në gjendje të rënduar psikologjike, ajo ka shfaqur pendes për krimin. Në sallë nuk ishte i pranishëm asnjë nga familjarët e saj. Para trupës gjykuese, 35 vjeçaria ka deklaruar se bashkëshorti Kujtim Donaj e keq trajtonte dhe luante bixhoz. E reja u shpreh se edhe ditën kur ndodhi ngjarja, ai kërkoi të gjente lek si herë të tjera. Nuk e di tani, ai kishte vjetë poshtë, edhe nuk ja gjesha se s'ban, apo i merr të shkopën të krahë me këto, ai nuk mbante në zër, ishte lek. Gjykata e Kurbinit vendosi ta lërë në burg nënën e 2 fëmijëve.
Violeta Donaj qëlloi me 4 plumba 42 vjeçarin Kujtim Donaj në tregun e Milotit, ku kishin shkuar si çdo të diel për të shitur rroba të përdorura. Një gomone 12 metra e gjatë është bllokuar nga autoritetet policore mbrëmjen e dieshme në zonën e Darzezës në Fier. Aksioni është kryer nga policia bregdetare në bashkëpunim me Guardia di Finanza. Mjeti ishte i pajisur me 2 motor me 300 kuaj fuqi. Gomoni është nisur nga Italia dhe u pikas sapo kaloi në ujërat territoriale shqiptare. Dyshohet se ajo po përgatitej për transport të lëndëve narkotike. Nga ana tjetër, efektiv të Guardia di Finanza kanë patrulluar gjatë gjithë natës në det për të mbajtur nën kontroll situatën, por edhe për të zbuluar lëvizjen e personave që mund të kenë organizuar tentativën për transportin e drogës. Gentian Trenova, prokurori i apelit të Tiranës, njëkohësisht edhe antar i Këshillit të Emërimeve në Drejtësi, nuk ka kaluar provën e vettingut. Komisioni i pavarur i kualifikimit e ka shkarkuar sot nga detyra. Sipas Komisionit të pavarur të kualifikimit, Gentian Trenova nuk justifikon pasurinë dhe është gjetur me shkelje në ushtrimin e detyrës në 2 raste. Ai ka deklaruar një apartament të blerë në Tiranë, ku në kontratën e parë çmimi ka qenë 40.000 euro, ndërsa në kontratën e dytë deklarohet 1.900.000 lekë. Ndërsa sa i takon vlerësimit profesional, Trenova pati një debat të fortë me përfaqësuesin e ONM-s, lidhur me mosfillimin e hetimit nga Trenova për një prokuror, pas dhënies së vendimit avokati i tij Sajmir Lame, e cilësoi atë të padrejtë. Është një vendim totalisht i padrejtë dhe thellësisht i gabuar. Është për të ardhur keq, sepse Shqipëria nuk e ka luksin që të humbas njerëzit e tij më të përgatitur në sistem në këtë mënyrë. Jemi të paragjykuar në këtë proces. U paragjykuam që në seancën e kaluar ku u pa që nuk na u dha mundësia qoftë të shpreheshin, por edhe të pranoheshin ose të sqaroheshin përse argumentat që ne dham nuk qëndronin. Ndërkohë po sot në Komisionin e pavarur të kualifikimit u mbaj seanca dëgjimore për Ilir Toskën, gjyqtar i gjykatës së apelit në Tiranë, njëkohësisht kandidat për Këshillin e Lartë të Gjyqësorit. Sipas trupës së KPK-s nuk kanë konstatuar shkelje dhe fshehje pasurie. Vendimi për të do të merret nesër dhe pritet që Toska të rikonfirmohet në detyrë. Aktorët e teatrit kombëtar kanë paralajmëruar se do të futen në grevë urie nëse qeveria nuk tërhiqet. Ata thanë se projekti nuk është hartuar për të ndërtuar një teatr të ri, por për të justifikuar marrjen e truallit të teatrit për qëllime biznesi. Protestës e artistëve kundër prishjes së teatrit janë bashkuar edhe qytetarë të shumtë që e mbështesin këtë kauzë. Shumica prej tyre të rinj që e shohin teatrin si një vend kujtese. Nuk du të prishet pasi unë jam student e historisë edhe mendoj që këto ndërtesa mbartin histori me vete dhe ne kështu po humbasim identitetin tonë kulturor. Një vend pa histori, domethënë, nuk është asgjë. Jam kundër prishjes së teatrit për arsyen kryesore se përbën një nga vlerat dhe identitetet kulturore dhe historike të kryeqytetit shqiptar, por njëkohësisht është dhe një objekt i cili me të cilin ne jemi rritur. Për aktorin Arben Derhemi, synimi i këtij projekti është toka e teatrit dhe jo teatri vet. Pjesa e cila do ndërtohet teatri kombëtar do jetë që nga pjesa ku është vendosur sot ekrani dhe deri në fundin e këtij. Pjesa që nga ekrani dhe deri këtu është për të ndërtuar 2-3 kulla të mëdha të tjera. Domethënë, në sipërfaqen që është pronë e bashkisë, firma ndërtuese do ndërtoj 3 kulla dhe në sipërfaqen brenda teatrit kombëtar do ndërtohen edhe 3 kulla të tjera. Ai shprehet se aktorët janë të vendosur ta mbrojnë teatrin kombëtar deri në fund. Por nuk ka shtet në botë që nuk bën dot një teatr kombëtar. Kjo është e frikshme. Në rast se vazhdojnë në këtë mënyrë, greva urisë është shumë e shpejtë. Kryebashkiaku Erion Velie ka folur sërish për çështjen e teatrit kombëtar gjatë turit të llogaridhënies organizuar në zonën e Farkës. Ne shqiptarët kemi treguar që kur gjejmë gjuhën, kur komunikojmë, kur dialogojmë, ne mund bëjmë rrugë, ne mund bëjmë paqe, ne mund bëjmë një teatr shumë të bukur. Po kërkon bashkëpunim nga të gjithë. Edhe unë besoj që mesazhi që ne japim si bashki, kudo që kemi ndërhyr, qoftë me negociu me artistët, qoftë me arkitektët, qoftë me urbanistët, qoftë me ata në fshat që na kanë lejuar që të mbjellim pemë, qoftë me ata që na kanë lejuar të bëjmë trotuar, të shtrojmë rrugë, ka qenë gjithmonë mirë kuptime. Presidenti amerikan merr një vendim të rëndësishëm për refugjatët. Ai vendos bashkimin e fëmijëve me prindrit të cilët janë vendosur në kufirin me Meksikën. Prej disa ditësh kreu i shtëpisë së bardhë ka qenë në qendër të kritikave për masa drastike kundër emigracionit të paligjshëm.
You see about child separation. You see what's going on. Së shpejti do të firmos një urdhër ekzekutive ad hoc për të bashkuar fëmijët e emigrantëve me prindrit. Kjo është deklarata e fundit e presidentit amerikan Donald Trump mbi çështjen kaq delikate të masave drastike të ndërmarra me urdhër të tij për politikat kundër emigracionit klandestin në kufirin mes Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Meksikës. Kështu, pasi indignatës publike, por edhe politike në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por jo vetëm, pas të qarave të 2000 fëmijëve që u detyruan të ndahen nga familjet dhe të mbyllur në qendra strehimi, duket se presidenti amerikan do të bëjë një hap para për bashkimin e tyre. Edhe republikanët në Senat, për të evituar edhe një krizë politike të thellë në vend, kërkuan me forcë nga i zgjedhuri nga radhët e tyre që kjo krizë të merrte fund me aprovimin e një ligji. Duket se kjo ka bërë që presidenti Trump të rimendojë një zgjidhje, duke firmosur kështu dokumentin në mënyrë urgjente. Ndërkohë, lidhur me këtë çështje ka reaguar edhe Papa Francesku, i cili ka kritikuar dhe ka quajtur vendimin e administratës Trump për ndarjen e fëmijëve nga prindrit të pamoralshëm. Dhe në kulmin në fakt të akuzave për çështjen e emigrantëve dhe ndarjes së fëmijëve nga familjet e tyre, Shtetet e Bashkuara të Amerikës braktisin Këshillin për të drejtat e njerëzit në Organizatën e Kombeve të Bashkuara. Nikki Haley tha se ky këshill është një tallje me të drejtat e njerëzit, pasi aty janë pjesë edhe vende që shkelin brutalisht të drejtat e njerëzit dhe nuk ndëshkohen. Shtetet e Bashkuara janë larguar nga Këshilli i Kombeve të Bashkuara për të drejtat e njeriut duke cilësuar pellg të paragjykimeve politike. Ambasadori amerikan në OKB Nikki Haley ka thënë se ky organizëm përbën tallje për të drejtat e njeriut. Ky organizëm hipokrit që i shërben vetëm vetes i kthen të drejtat e njeriut në një tallje. Abuzuesit vazhdojnë të shërbejnë dhe të zgjidhen në Këshill. Regjimet më të njerëzore të botës vazhdojnë të shpëtojnë shqyrtimin dhe Këshilli ndjek sipërherë politikën e dashit të qurbanit. Me shtetet që kanë të dhëna pozitive të këtyre të drejtave në përpjekje për ta tërhequr vëmendjen nga abuzuesit në radhët e tij. Haley ka njoftuar për largimin e shtetit të saj nga Këshilli në një konferencë të përbashkët me sekretarin amerikan të shtetit Mike Pompeo. Ky i fundit e ka quajtur Këshillin mbrojtës të dobët të drejtave të njeriut. Sekretari i përgjithshëm i OKB-s Antonio Gutierrez ka njoftuar përmes një deklarate se ai do të kishte preferuar më shumë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës të mbeteshin pjesë të Këshillit. I formuar në vitin 2006, Këshilli me bazë në Gjenevë është kritikuar për lejimin i disa shteteve për të qenë anëtare, në të cilat janë vënë në pikpyetje të drejtat e njeriut. Largimi i Shteteve të Bashkuara të Amerikës nga Këshilli vjen në një moment krize, ku të gjitha vendet po akuzojnë administratën Trump për politikat që ndjek me emigrantët. I fundit që ka reaguar ka qenë ministri i jashtëm i Meksikës, i cili tha se ndarja e fëmijëve nga prindrit është jo njerëzore. Ai i bëri thirrje Washingtonit për të rishikuar këtë praktikë mizore. Hidhet shorti për Europa League, Partizani ka gjetur një kundërshtar të fortë, Mariborin e Slovenisë, ndërsa fati i ka buzëqeshur dy ekipeve të tjera, Laçit dhe Luftëtarit. Maribor do të jetë kundërshtari i Partizanit në turin eliminator të Europa League. Slovenët, të cilët mposhtën Kuksin me rezultatin 4-0 në një ndeshje miqësore vetëm një ditë më parë, do të gjejnë përballë tyre një tjetër ekip shqiptar, kësaj radhe në një turne zyrtar. Për të kusht, ky ishte kundërshtari më i vështirë i mundshëm, pasi slovenët janë ekipi me më shumë tituj në kampionatin vendas. Takimi i parë do të luhet në Shqipëri më 12 korrik, ndërsa i kthimit 6 ditë më vonë në Sloveni. Nga ana tjetër, shorti buzëqeshi edhe për luftëtarin. Gjirokastritu do të luajnë përballë skuadrës letoneze Ventspils. Takimin e parë luftëtari do ta luajë në transfert. Ekipi tjetër shqiptar pjesëmarrës në Europa League, Laçi, do të ndeshet me Qipriotët e Anorthosis, një ekip me eksperiencë në arenën ndërkombëtare. Edhe Laçi do ta luajë ndeshjen e parë në transfert. Uruguay kualifikohet në fazën tjetër të botrorit. Ai ka fituar me vështirësi 1-0 përballë Arabisë Saudite, ndeshje e vështirë edhe për Portugalin që arrin të marrë 3 pikë ndaj Marokut. Uruguay siguroi kualifikimin për në fazën tjetër fal fitores 1-0 në ndeshjen e dytë përballë Arabisë Saudite. Luis Suarez në minutën e 23 ishte autori i golit. Në fakt kjo rezultoi një ndeshje më e vështirë nga sa parashikoi për dy herë fituesit e Kupës së Botës, pasi afrikanët zhvilluan një lojë të mirë, duke rrezikuar portën kundërshtare në disa raste. Llogaritë në grupin A tashmë janë mbyllur me Rusinë dhe Uruguayn që kanë siguruar kualifikimin pasi ndodhen në kotën e 6 pikëve, por të vendosur mbetet vetëm kreu i grupit, që pritet të përcaktohet në takimin direkt mes këtyre dy skuadrave. Një gol i Cristiano Ronaldo zgjidha fitoren portugalisë përballë Marokut. Ylli portugez shënoi pas zhvillimeve të një goditje këndi,
duke shkuar në kuotën e 4 goleve të realizuar në këtë botror. Sulmuesi luzitanëve hedh kështu kandidaturën për të shpallur këpuca art e kompeticionit, pasi ekipi i tij është me njërin këmbë në fazën tjetër dhe ka akoma ndeshje për të luajtur. Pas këtij suksesi, kampionët e Evropës marrin përkohësisht kreun e grupit B dhe pritet të përfundimit të ndeshjes me Spanjën dhe Iranit. Rusët kanë festuar deri në orët e para të mëngjesit kualifikimin për mëtej në botror. Mira njerëz kanë mbushur rrugët. Të festosh si rusët është një parti vërtet e çmendur. Fitoria përballë Egjiptit me rezultatin 3-1 i ka bërë qytetarët e Moskës të mbushin sheshet kryesore. Me flamurin në duar ata shprehen të lumtur dhe thonë se janë më të mirët e pse jo skuadra e tyre do të fitojë botërorin 2018. Tifozët thonë se ishte një lojë e thjeshtë dhe pse në fushë ishte mbreti i Egjiptit Salah. Në festën e Moskës nuk kanë munguar as vajzat e bukura, të cilat që për fillimit të botërorit po tërheqin vëmendjen e mediave ndërkombëtare. Tifozët senegalez dhe ata japonez japin leksione në shkallët e stadiumit. Me njëherë pas përfundimit të ndeshjeve Japoni-Kolumbi dhe Poloni-Senegal, fansat kanë nisur të pastrojnë mbeturinat nga zonat ku ishin ulur. Videot janë bërë virale në internet. Ndërkohë në kampin brazilian duket se kanë gjetur mënyrën për të motivuar para se të zbresin në fushën e lojës. Disa prej lojtarëve kanë marrë me vete në stërvitje fëmijët e tyre. Të vegjëlit kanë luajtur për disa minuta me top si prindrit e tyre dhe nuk ka munguar loja me kukulla tradicionale ruse. Futbollistët nuk vlerësohen vetëm nga talenti i tyre në fushë, por edhe nga pamja fizike. Në botrorin e Rusisë, futbollisti që ka fituar admirimin e vajzave në rrjetet sociale është islandezi Ruri Gisleson. Tifozët bukuroshe në shkallët e stadiumeve rus po bëjnë xhiron e botës, por ata që vërtet tërheqin vëmendje janë futbollistët në fushë, të cilët nuk janë lajm vetëm për golat që shënojnë, por dhe për pamjen e tyre të jashtme. Në botërorin Rusi 2018, ai që ka fituar kurorën e më të bukurit është islandezi Ruri Gisleson. Ai është 30 vjeç dhe tiparet e tij e bëjnë shumë tërheqës. Nëse do të pyesin vajzat se kush ishte mashkulli perfekt, do të thoshin për të, pasi është shtat lart, bjond dhe s'mund të mungonin sytë shëndritës me ngjyrën e qiellit. Mediat e huaj e krahasojnë bukuroshin me ish futbollistin e njohur David Beckham dhe me aktorin hollywoodian Brad Pitt. Me shumë pak minuta në fushën e lojës, 30 vjeçari u bë seks simbol nga mediat sociale. Në Instagram, fansat u shtuan me gati 600.000, 2 fishi i popullsisë së vendit ishullor. Për herë të parë pas 37 vjetësh do të bëhen ndërhyrje radikale në vendvarrimin e herojit kombëtar Gjergj Kastriot Skënderbeu në Lezhë. Restaurimi i thellë do të krijojë edhe më shumë akses për turistët në objektin historik. Ndryshime thelbësore priten brenda 6 muajve në vendvarrimin e heroit ton kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu në Lezhë. Ministria e Kulturës ka mbështetur projektin e bashkisë për rikonstruksionin e plot të këtij objekti me rëndësi të madhe, punimet e të cilit parashikojnë dhënien e një pamje tjetër të pjesës muzeale. Që për ditës së sotme, vendvarrimi i heroit ton kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu në qytetin e Lezhës do të qëndrojë i mbyllur për të gjithë vizitorët dhe turistët, pasi objekti do të nënshtrojë një rikonstruksioni të plot për të rikthyer me një dimension të ri vetëm në muajin dhjetor. Pas 37 vitesh, kjo është ndërhyrja e parë e këtyre përmasave në vendvarrimin e Gjergj Kastriotit. Përgjegjësi i muzeut Paulin Zefi thotë se do të preken të gjithë elementët. Nga shkallët, fillojmë tek ura hyrëse, tek rrugica, tek shkallët, zbardhimi i pllakave që janë prej mermeri, zbardhimi i kolonave, sistemi i ri i ndriçimit, do të ndryshojë tërësisht mbulesa. Restaurimi bëhet për t'i dhënë mundësi vizitorëve dhe turistëve që të marrin sa më shumë kujtime nga ky objekt historik. Duheshin vetëm 150.000 euro për të rivënë në punë laboratorin e restaurimeve në Muzeun Arkeologjik në Tiranë dhe u desh ndihma e qeverisë italiane dhe ekspertëve të Universitetit të Urbinos për të mundësuar edhe fillimin e restaurimit të mira objekteve që janë duke u degraduar. Brenda këtij viti do të bëhet e mundur vënia në funksion e laboratorit të restaurimit pra Muzeut Arkeologjik në Tiranë, laboratori i cili prej vitesh ka dalë jashtë funksionit. Këtë do ta bëjnë të mundur ekspertët italianë të Universitetit të Urbinos, duke hapur edhe udhë për restaurimin e mira objekteve.
Projekti parashikon ndërtimin e një laboratori në muzeun arkeologjik. Kemi lokalizuar 120.000 objekte, ndërhyrja me emergjente është në objektet prej metali. Aty ka shumë lagështirë dhe po përpiqemi që në rindërtimin e laboratorit restaurues të instalojmë edhe një sistem të posaçëm për të shmangur lagështirën. Laboratori bashkë me përgatitjen e personelit kushton 150.000 euro. Specialistët italianë tashmë kanë nisur kualifikimin e personelit, ndërsa restaurimi do të nisë me objektet që janë më të dëmtuara. Emergjencë restauruese kanë objekte të zbuluara të viteve 60-70, që janë objekte kryesisht metalike, bronzi, hekuri, flitet këtu jo vetëm për fondet arkeologjike që kemi në Tiranë, por dhe ato të Durrësit, Apollonisë, Butrintit, Korçës. Ky laboratori do të fillojë punimet në fund të këtij viti. Restaurimi i objekteve të lashta sipas profesorëve italianë do të rrisë edhe numrin e vizitorëve dhe turistëve në muzeet arkeologjik të vendit. Qamëria ka ardhur ndryshe kësaj radhe në Tiranë, ka lënë dhe shtëpitë e banorëve që u dëbuan prej tyre 74 vjet më parë nga qeveria greke janë pikturuar nga një grup artistësh që për ironi të fatit ju deshte u thonin e punonin ilegalisht në qytetet shqiptare në Qamëri. Një grup artistësh ka udhëtuar në mënyrë të fshehtë drejt Greqisë për të sjellë Qamëri në këtë ekspozitë pra Muzeut Kombëtar. Piktorët kanë sjellë kalat e Pargës dhe të Volës, si dhe shtëpitë e rënuara të shqiptarëve të Qamërisë pas 74 vjetësh. Kemi punuar në qetësi si turista, por jo të deklaruar gjithmonë që mund të ishim nga Shqipëria, do të ishte kategorikisht edhe do të ndiqeshim jam i sigurt. Kjo ishte një koloni paksa më e shpejtë reditore, për shkak se donim dhe të realizonim në kohë për të qenë pjesë e javës Çame. Kuratori i ekspozitës tregon emocionet e këtij udhëtimi. Në momentin që ti flisje shqip, të tjerët të shikonin pak vrëngër. Fati i madh ishte që ne takuam disa çam të vjetër, gjetëm një dashamirësi shumë të madhe. I pranishëm në çeljen e kësaj ekspozite ishte edhe kryetari i PD-s, Shpëtimi Drizi, i cili në mënyrë indirekte u shpreh se shtëpitë e tyre në Qamëri po presin pronarët. Të radhe donim ta syllim Qamërinë fal këtyre piktorëve të jashtëzakonshëm, ashtu siç e kemi lënë ne, me shtëpitë rënuara, me portat që na kanë sjellë shumë bukur edhe në këtë pikturë që megjithëse duken të rënuara, janë prapë në këmbë, janë të forta dhe presin të zotët e tyre. Përkujtimi 74 vjetorit të genocidit grek ndaj çamëve do të mbyllet me pelegrinazhe në varrezat e Klogjerit në kujtim të viktimave më 23 qershor. Kevin Spacey, aktori i Hollywoodit i akuzuar disa muaj më parë për ngacmime seksuale, do të rikthehet në ekran me filmin Billionaire Boys Club që do të dalë në kinema më 17 gusht. Aktori amerikan Kevin Spacey do të rikthehet në ekranin e madh disa muaj pasi u përball me akuza për ngacmime seksuale. Aktori do të shfaqet në filmin Billionaire Boys Club që do të dalë në kinema më 17 gusht. Ne nuk i tolerojmë ngacmime seksuale dhe mbështesim plotësisht viktimat e saj. Në të njëjtën kohë, ky ishte një vendim i lehtë, por ne duam t'i japim kastit e aktorëve, si dhe qindra antarëve të ekipit që kanë punuar shumë në këtë film, shansin për të parë produktin e tyre përfundimtar tek audiencat. U shpreh një zëvendës i kompanisë së filmave Vertical Entertainment. Në filmin do të luajnë yje si Taron Egerton, Emma Roberts, Jeremy Irvine, Cary Elwes e të tjerë. Akuzat kundër Spacey dolën për herë të parë në tetor të vitit të kaluar nga aktori Anthony Rapp, i cili e akuzoi atë për sjellje të pahishme seksuale ndaj tij kur ishte vetëm 14 vjeç. Ka shumë arsye se përse duhet të konsumohet një kokormoll në ditë, mjekët kanë renditur vlerat që përmban fruti, përfshi edhe lëkurën e tij. Një moll në ditë mban mjekun larg. Rëndësia e konsumit të këtij fruti apo edhe arsyeja e kësaj shprehje të përdorur nga e gjithë bota është zbuluar fal studimit më të fundit. Gjithçka fal disa molekulave antiinflamuese, antidiabetike, antitumorale, që janë polifenolet, që ndodhen tek molla, por edhe tek lëkura e saj. Këto luajnë një rol thelbësor në mikrobotën intestinale ose e thënë ndryshe në bashkësinë e të gjithë mikroorganizmave që popullojnë zorën. Studimi është i 2 instituteve të specializuara italiane dhe është publikuar në revistën shkencore Food Research International. Studiuesit kanë zbuluar transformimin e polifenoleve në 110 forma kimike në organizmin e njeriu duke evidentuar rolin vendimtar të florës bakteriale. Kërkimi ka treguar edhe se asnjë nga përbërësit që janë të pranishëm në lëngun e mollës gjendet në formë origjinale në organizmin e njeriut, çka do të thotë se në brendësi të trupit ton bëhet një përpunim natyral i tyre.
Deri tani mendohej se bakteri më rezistent ndaj temperaturave jetonte deri në 122 gradë Celsius, por studiuesit në një universitet belg zbuluan se një lloj bakteri jeton për të paktën gjysmore në 400 gradë Celsius dhe më pas rikthehet sërish në jetën normale. Bakteret mund të jetojnë pa dëme të dukshme në ADN edhe në temperatura më të larta se 400 gradë Celsius. Ky është konkluzioni një studimi të Universitetit të Gent në Belgjik të publikuar në revistën Extremophiles. Studimi, që ka krijuar dyshime edhe në botën akademike shkencore, bën të qartë se bakteret mund të durojnë deri në 30 minuta në temperatura më të larta se 400 gradë dhe në rikthimin e kushteve normale të vijojnë rritjen. Konkluzionet e fundit bien ndesh me ato të deritanishme pasi këto temperatura janë 4 herë më të larta se sa limiti i provuar deri më sot, që ishte rreth 122 gradë për një bakter të gjetur në gjirin e Kalifornisë. Por rezultati i studimit për shkencëtarët belg është i shkëlqyer, pasi struktura e ADN-s që mendohej se shkatërrohej në 190 gradë Celsius qëndron e padëmtuar në sporet bakteriale edhe në kushtet më ekstreme. Gjithsesi, mikrobiologët do vazhdojnë ende studimet mbi këtë argument të ri. Të nderuar teleshikues, përfundon këtu ky edicion lajmesh. Faleminderit për vëmendjen tuaj, bashkë miru takofshim.